Ne synojmë që nëpërmjet bashkëpunimit më të madh ndërmjet Shqipërisë dhe Japonisë të rrisim numrin e investimeve, duke synuar që të investimet e mëdha që po ndodhin infrastrukturore në vend të kenë bashkëpunim me Japoninë dhe të kenë pjesëmarrje të kompanive japonezëve. Bëhet fjalë për ekonominë e tretë më të madhe në botë, Japoninë, shtetin njëzhullor në Azinë Lindore. Prodhimi i brendshëm bruto vjetor i vendit me 126 milion banor është rreth 5 trilion dollar apo 278 herë më i lartë se ai i Shqipërisë. Ka një potencial bashkëpunimi, ka një potencial për të maksimizuar të gjithë, le të themi, asetet që vendet tona respektive disponojnë. Aktualisht Shqipëria dhe Japonia janë pak të lidhura. Të dhënat nga Instituti Statistikave tregojnë se ndonse me rritje në dy vitet e fundit, eksportet e madhrave mbeten ndjeshëm poshtë niveleve nëse i krahasoj me vendet e tjera. Importet ndërkohë thuajse nuk kanë ndryshuar në 5 vitet e fundit, duke u luhatur në rreth 25 milion euro. Ka një problem shumë të madh, largësia e tregut i bën shumë të shtrenjta. Pra, le të themi, mineralet që ofron Shqipëria janë minerale të gjendshme, janë shumë lehtësisht të gjendshme në tregun aziatik. Pra, duke nisur që nga kromi apo nafta. Nafta është në sasi shumë të vogël, praktikisht nuk ka interes për Japoninë. 1 milion tonë që prodhon Shqipëria nuk është se janë një sasi që do të konsiderohet nga tregu japonez. Ecuritë ngjashme kanë pasur edhe investimet japoneze vitet e fundit. Të dhënat nga Banka e Shqipërisë tregojnë se flukset e investimeve nga vendi aziatik kanë qëndruar në rreth 1 milion euro vitet e fundit. Mirë po, këtu, si pas ekspertit e ekonomisë Pano Soko, ndryshe nga shkëmbime tregtare, mund të ketë një rritje të konsiderueshme në vijim, veçanërisht në sektorët e turizmit apo bujqësisë. Një fushë tjetër ku ne mund të bashkëpunojmë është fusha e IT-së. Edhe në fushën e IT-së, Japonia është një ndër vendet lider në botë për zhvillimin e IT-së. Praktikisht, ne mund të ofrojmë gjithë infrastrukturën dhe resurset tona humane në lidhje me fushën e IT-së dhe bashkëpunimi mund të ishte goxha frytëdhënës edhe në këtë fushë. Një delegacion i qeverisë së Shqipërisë kreu një vizitë zyrtare në Tokyo fund muajin e shkuar. Kryeministri i Japonisë Fumio Kishida lajmëroi ambicjet e vendit të tij për shtrirje të aktivitetit ekonomik në Ballkanin Perëndimor.